Nëna e kishte ndjekur vajzën e saj dhe vuri re se vajza e vogël nuk ndalon të sënguliturri sytë në koshin e plerave që mamaja e kishte hedhur poshtë më parë. Ndoqi vajzën e saj dhe mbeti pa fjalë nga ajo që zbuloi. Për Caroline Pebles, një nënbeqare vendosur, gjërat supozohej të ishin më pak të tensionuara. Tani ajo dhe vajza e saj 12 vjeçare Heather u vendosën së fundmi në një lagje të re, nxitur nga promovimi në punë i Caroline. Një hap i nevojshëm përpara në karrierën e saj, që kërkonte zhvendosje në një shtet tjetër. Perspektiva e një fillimi të ri emocionoi Caroline, por për Heather, kjo do të thoshte të linte pas miq të dashur dhe mjedis të njohur. Rezistenca e Heather ndaj lëvizjes ishte e dukshme, bëri jehon dhe me një heshtje zhgënjimi të pashprehur. Caroline atruboi sjelljen e çuditshme të së bijes rregullimeve të kërkuara pas lëvizjes, por ajo nuk mundi të largonte ndjesinë se diçka më e thellë po shqetësonte Heather. Sjellja e veçantë filloi të shfaqej kur Caroline vuri re se Heather vazhdimisht shikonte në koshin e plerave. Vështrimi i saj u fiksua sikur dëshifronte një mesazh të fshehur. Në fillim e ignoroi atë si mungesë vëmendjeje, por Caroline shpejt u alarmua kur fiksimi i koshit të plerave vazhdoi. Duke si kur Heather ishte tërhequr nga këto enë të zakonshme, si me një forcë të padukshme. E shqetësuar Caroline provoi të vetme një gjë që mundi duke u përballur me vajzën e saj, duke kërkuar butësisht ndonjë të dhëm për magjepsjen misterioze. Heather hezitoi, sytë e saj tradhtuar një barë të fshehur, por ajo nuk mundi të artikulonte burimin e preokupimit të saj. Koha për lidhje mbi dhe nën u përball me sfida, pasi heshtja e Heatherit u bë një kështjellë që e pengonte Carolinën të deportonte. Një ditë pas shkollës, ajo vendosi të vëzhgonte ndërveprimet e saj me koshat magjepsës të plerave. Teksa po shkonin në shtëpi, vështrimi Heatherit u fiksua në një kosh të veçantë. Caroline, e intriguar dhe e hutuar, u fshi pas një peme aty pranë, duke pritur me ankth për radhën e Heatherit. Gjithashtu, nëse nuk e keni bërë tashmë, ju lutem i abononi në kanalin ton dhe klikoni zilen e njoftimit për të frymëzuar nga këto histori të jetës reale çdo ditë. Tani kthehemi te historia. Caroline Pebles kishte bërë gjithmonë një jetë të mirë. E kishte konsideruar gjithmonë veten me fat për njerëzit dhe gjërat që kishte, duke punuar si përfaqësuese e shitjeve në një kompani farmaceutike. Ajo bëri gjithçka në fuqinë e saj për t'i dhënë familjes gjithçka që ata kërkuan. Por qëra ndryshuan kur Caroline gjeti veten si një prindi vetëm pas një divorci të keq që coptoi botën e saj. Caroline vështroi dhomat e zbrazëta të shtëpisë së saj dikur të ngrohtë dhe komode. Mbetjet e një martese të prishur mbetën në ajër, duke pasqyruar pjesat e thyera të jetës së saj. Lagja e saj e madhe tani dukej vetëm një kujtim i dhimbshëm. Një ëndër e largë divorci e kishte zhveshur nga luksi në një heshtje që jehoi më fort se e qeshura që dikur mbushte ato mure. Gjysma e miqve dhe familjes së saj nuk pasqyronte më ngrohtësinë që ajo dikur njinte. Caroline gjeti ngushëllim te i vetmi person që nuk u largua kurrë, vajza e saj Heather. Si nënbeqare, ajo përqafoi sfidën për të krijuar një mjedis të qëndrueshëm dhe edukues për 12 vjeçare. Jehonat e keqardhjes të së kaluarës u mbytën nga të qeshura dhe dashuria e ndarë me Heatherin. Në mungesë të një partneri, lidhja mes nënës dhe vajzës lulëzoi, por Caroline nuk e kishte idenë se gjithçka do të shëmbej. Bota e korporatave u bë fushbeteja e saj dhe ajo luftoi dhëm për dhëm. Për punën e saj të palodhur u shpangua kur ajo fitoi një promovim. Puna solli stabilitet financiar, një fenë shpresë duke ndriçuar rrugën përpara. Emocioni kërceu në sytë e Caroline. Ajo parashikoi një të ardhme ku ëndrat e saj dhe të Heatherit mund të bëheshin realitet. Megjithatë, kërkoi sakrificë. Caroline dhe Heather u përballën me një udhë kryq, një vendim që do të ndryshonte rrjedhën e jetës së tyre. Një qytet i ri, përsëri një mbretëri fytyrash të panjohura dhe peizazhe të paeksploruara. Rrënjët e tyre duhet të përmbyseshin duke lënë pas komoditetin. Ishte një perspektivë e frikshme për një 12 vjeçare si Heather. Heather me pafajsinë dhe rezistencën që zotëronte e kundështoi me forcë lëvizjen. Ideja për të lënë pas miq dhe atë që ajo konsideronte të njohur, dukej si një çmim i padurueshëm për të paguar ambicien e nënës. Ajo u përball me sfidën për të mbijetur vajzën e saj, se ky ndryshim nuk ishte një tradhti, por një gur hapi drejt një të ardhmeje më të ndritur. Ajo nuk e kishte idenë se gjithë kjo do të përfundonte me lot, ndërsa kutit ishin të mbushura me ëndra të palosura.
Premtimi për një të nesërme më të mirë u sheu vendosmërinë e Caroline për t'i dhënë Heatherit një jetë për te kufive të së kaluarës së saj. Dita e nisjes mbërriti e shënuar nga lamtumira të hidhura me lot, Caroline përqafoi miqtë e saj fort, mirënjohëse për mbështetjen që ata ofruan gjatë divorcit të saj. Shteti i ri priti Caroline dhe Heatherin krahapur, të ndërsa ato vendosën në shtëpinë e tyre të re, premtimi për një fillim të ri filloi të shpalosej. Caroline u zhyt në punën e saj, duke u përpjekur të sigurohej që sakrificat e bëra ishin të vlefshme, por gjërat ishin ndryshe për Heather. Në kohën kur Caroline kuptoi se çfarë po ndodhte ishte tepër vonë, gjithçka filloi me magjepsin e Heather me koshin e plerave të fshinjit. Pasi ajo dhe Caroline sapo ishin futur në shtëpi, ato nuk kishin një kosh të tyrin dhe do t'i nxjerrnin mbeturinat çdo mëngjes, pikërisht kur mborrinte kamioni plerave. Por një pasdite ndërsa punonte në shtëpi, ajo vuri re se Heather po shikonte nga kompleksi i fshinjit të tyre. Por Caroline nuk e mendoi shumë këtë, duke mos ditur se si do të përfundonte gjithçka. Caroline mendoi se vajza e saj po ndërronte, ndërsa sytë e saj ishin fiksuar në koshin e plerave. Por të nesërmen ndodhi përsëri. Caroline po rregullonte disa kuti në garazh kur ajo vuri re Heather në rrugë me sytë e saj të ngjitur te koshi i plerave të fshinjeve. Atëherë Caroline iu afrua, foli me të duke i thënë se së shpejti do të merrnin koshin e tyre. Ajo mendoi se Heather mund të ndiejë keq sepse fshinjet e tyre kishin kosha plerash dhe ato jo. Por Heather thjesht e shikoi. Ajo shqetësoi se diçka po i ndodhte vajzës së saj dhe nuk mund të përcaktonte se çfarë. Dhe sikur kjo të mos ishte mjaft e keqe, ajo po luftonte financiarisht me të gjitha parat e harxhuara për lëvizjen e tyre. Megjithatë, ajo e dinte se duhet të fokusohej të zbulonte se çfarë po shqetësonte fëmijën e saj. Ajo la gjithçka më një dhe filloi hetimin. Lagja në të cilën ishte zhvendosur Caroline ishte një lagje e mirë. Shtëpitë ishin të mëdha dhe të bukura. Nënat bënin pasta dhe i çonin te fshinjët e tyre. Por tani, duke pasur parasysh sjelljen e Heather, Caroline pyeti veten nëse kishte më shumë se sa u pa. Caroline vendosi të gërmonte më thellë në obsesionin e veçantë të Heatherit me koshat e plerave. Ajo ndoqi në mënyrë diskrete shikimin e së bijës nga shtëpia në shtëpi, duke kuptuar se Heather nuk ishte thjesht duke i ngulur syt. Ajo po i numëronte ato atë pasdite. Caroline në mënyrë diskrete ndoqi Heatherin nëpër lagjen e tyre të qetë. Heather duke e pavëmendshme ndaj syve vigjilente nënës së saj, duke shëtitur me lumturi përgjatë rrugëve të njohura, derisa Caroline e ndiqte atë. Vajza e saj takohet me një vajzë tjetër të quajtur Lily, e cila mbante një çantë të madhe. E intriguar, Caroline mbajti distancën prej saj, por mund të dëgjonte të dy vajzat që flisnin, duke parë her pas here koshat e plerave të shpërndar përgjatë trotuareve. Për habin e Caroline, biseda mes Heather dhe Lily u rrotullua rreth koshave të plerave. Ato diskutuan për llojet dhe madhësitë ndryshme, dhe madje ndarën një urim mbi mënyrat më të mira për t'i mbajtur ato të pastra, sikur koshat e plerave të ishin pika qendrore e një nën kulture të tërë që deri më tani i kishte shpëtuar ndërgjegjësimin të Caroline. U përpoq të kuptonte thellësinë e obsesionit të ri të vajzës së saj. Papritmas Heather dhe Lily vendosën të ndërmarrin veprime. Ato ju afruan koshit të plerave veçanërisht të gëryer dhe të lëmë pasdore, dhe pa hezitim filluan ta pastrojnë. Ishte një anë e çuditshme, duke lënë Caroline të hutuar dhe të magjepsur. Duke ju afruar dyshes, Caroline pyeti Heather për kthesën e papritur. Zbuloi se komuniteti lokal paguante fëmijët më të mëdhenj për të larë koshat e plerave. Heather synonte të surprizonte nënën e saj me paratë fituara. Caroline e pushtoi dhe me lote përqafoi fort vajzën e saj, duke kuptuar thellësinë e mirësisë së Heatherit. Veprimet e Heather ishin një dëshmi e dëmshurisë dhe pjekurisë për te viteve të saj. Caroline, e preokupuar me punën dhe sfidat e lëvizjes, kishte dështuar të njinte luftën e heshtur të së bijës për ta mbështetur atë. Heather zbuloi me krenari se kishte grumbulluar $100 nga përpjekjet e saj. Akti thjesht i larjes së koshave ishte shndërruar në një gest kuptim plot dashurie dhe mbështetjeje.